Oameni azim! O, haide mă la haide! Haide mi-o să te capru zote! Păi nici umără! O, vă loi, haide a rotker! Aloi, cum doke që nuk pas ke flajt bashmi? Vëllohi, gjumë sy, shti sonë të s'kam bëllë mirë për ti. A njeve që i kishra lopa në grobë sa nisë? Oj, vëllohi, Abdullah, njeve aprom, kogje si vuën edhe bëllë fort më dhimët. Oj, më zëma kesh për to, bre, që atë lopë ka pas mas shpirti. E më zëma kesh për to. Oj, vëllohi, Abdullah, mo zë ma kesh për to dhe për neve. Pse mërë për neve? S'kem na hak kur gjonë atë punë. Rëmzia qëllë gropa në perara me rathit e eger, e bje gjonja but në to. Bre pas në qafë lope në saninë. E qysh pëthu me a bokë saj punë, Abdulla? Valoj, unë e kisha thonë mi qitë në burra këtë punë. Se sështë punë e kolajtë kjo punë heqë. Me ato gropa e rëmzia me djem e me krejt e qel gropa në perara për thitezër e nuk është hera parë që rra aty kuale, lope, vjeta e dhane besa mërë mila zemjën rra dhe thmi që vizoti i ka pështu. Thash pra Abdullah, ta horë një kashore buk po, hajde hom të buk e pushojmë pak edhe shkujmë tani. Jo, vëllaj, une e kom kry me saba buka e une po të pres e del ka dalë. Falloj, Abdullah, veç të vesh nëse ndonë e jom hale. Ani une pidhezi një e për të presti dira o borrit qëtu. Po si edhe për mrena se ku gjeftoft, hajde mrena në zirë, fat. Jo, jo, hajde në të shkoj me të krym punë, Allah ilë, hajde. Hajde se me herë për dalë. Sani. Falej, Sara. Qysh me mera ljopa ngrop thive të egrë. Kjo pun veç të nabon vaki. Bala se di. Kreti mytet mi ka këfut. Qaqë shumë jam e mërzit në sa zemra dhe më mbëlsit. Oj, Agnes, hajde për qapet tjetën, mashallah, po e mirë po të bëllë kje qikë i sani. Po shko të tezja, ka nërë qikat e motrës, e djali i motrës, edhe i lunja të loja që keni qepjë. Mi shtra mua të kongëtore, që shpo kënojnë, po kësejnë. Faleminderit shumë, për nona është e mërzeqme, promë të notën ka kojtë e ka posë temperaturë, më dhimet me lëmë vetë. Po qa bë nona ku shkon të në fest huj? Hajt shko, hajt, hajt shko të atje. Qika jeme? Si të shkohet shko? Mëse boj gojlen teme. Smërzitet nona. Që ku i kitë math me të shporitit i kom ljo pram? I janë tërë? Shko. Ane non pra, po shko jo në. Sa një pa e mi po të bëhat këtë qikë. E, ti shkon djallë. Ja, ja, më stoja shtë. Oh, maj më treme. Po kja rritët, e dhëtë me shkunder të huj,
Së në mërun kje gjithë mua. E unë e jesë që që kalli vetë. Mëso qapesh, po le të marën. Gjithë kush është në fakt vetën. Isha ola e gjoni djallë të hajret, besa dhenë zot edhe ty edhe asoj. Po, po. Shpia pa burë kanë thonë si më lini pa drethë. S'ki qka banë. Valojen me t'kallëzu drejtë, këgjë më kam po marak me ta marë për djallë të mutrës. Djalli mirë është sa të dush. Shkolla pishkan, punëtor po, kushët i kanë mirë, besa qëta shkanë drej edhe trollë në sheherë. Ti a erdhe mësit, a erdhe më mashno shkrytësët për ljupë. U, Sani, ty besë erdha për ata. Je mardhë me të po se më nuk e dhim krejve se po u qenë më habiti. Po i kanë thonë të maqmet, zoti edhe brinat me t'i që, dush mi bojtë. Vëlla, zoti pa i marru më se lështë. Të njetën me ato grupa ty në vena para botë. Se di, vëlla, më të reme. Jam ka menaj me shku krejt për këtujtë. Jo, jo. Këtë punë du të me qitë nër burra. Edhe ose me shku në polici. Jam ka menaj edhe unë me shku në milici me lja i mëru, po. Apo thuti me qitë nër burra këtë punë? Po ku shumë gënë mu? Unë jam gru e vetëne, e pa burë. Me një qikë, ko shumë tutet mu. Unë i kom thonë e avdullohet. Me qitë këtë punër burra, edhe qa detyre kam besa ta burrat e më allës. Po i motrem, po. Po, ma mirë është me i.